Por, çfarë duhet plotësoj një qytetar për të fituar një pension maksimal? Sërish në këtë rast, numri i viteve kontributive është i ndryshëm për burrat edhe për gratë. Ligji ka parashikuar pa ligji për sigurime shoqërore dhe kryesisht ndryshimet e fundit të vitit 2014 pas reformës së këtij viti ka parashikuar një rritje prej 4 muajsh për numrin e viteve kontributive për burrat, duke filluar nga 1 janari i vitit 2023 për të arritur në 40 vite kontributive në 1 janar të vitit 2029. Nga ana tjetër, për gratë, sërish ligji ka parashikuar rritjen e viteve kontributive me 4 muaj si edhe në rastin e burrave, por duke filluar nga 1 janari i vitit 2015 për të arritur në këtë rast si edhe burrat në 40 vite kontributive në 1 janar të vitit 2029. Për gjatë periudhave që neve kemi rritjet në pension, të moshës së daljes në pension, këto vite kontributive janë vite të cilat nuk rriten më.